Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ishte i ftuar të dielën në TV Prva ku ju përgjigj kritikave të shumta mediatike por dhe akuzave të kundërshtarëve të tij opozitar. Më sulmojnë se kanë buzë të shumtuara, nuk i kanë bërë asgjë buzëve, fajin e kanë nëna ime që më ka lindur kështu. Është çështje gjenetike. Më akuzojnë se Fahri Müsliu është babai im. Me këtë rast u them se babai im quhet Anđelko Vučić e jo Fahri Müsliu, ka thënë Aleksandar Vučić. Fahri Müsliu është gazetar shqiptar i cili sipas Slobodna Bosna kishte e punuar në të njëjtin vend me nënën e presidentit serb. Müsliu i tha Dana se nuk dëshiron të komentoj faktin që Vučić e ka përmendur pasi siç thekson ai nuk merret me shpifje, kushdo qofshin ato. Lërin i serbët dhe shqiptarët targetohen me budalliqe pasi e kanë në gjak të merren me shpifje dhe jetën e të tjerëve, ka thënë Müsliu për Danas. Si që shton a i është e trishtueshme kur politikanët dhe gazetarët merren me tridhime dhe shpifje për hir të ndonjë interesi dhe pa fuqie personale të pist, pa menduar se po u shkaktojnë fyrje dhe dhimbje mendore personave të tjerë të përmendur, thekson Müsliu. Dikur si pas raporteve në media, u tha se a i ishte babai biologjik i Aleksandar Vučić, por Fahri Müsliu e ka mohuar një gjë të tillë, nuk e njoh Aleksandar Vučićin. Nëna e tij ishte një kolege imja, por nuk kishim asgjë më shumë se fakti që punonim bashkë dhe ishim kolegë. Deklarata të tilla janë vetëm spekulime, ka thënë më herët Müsliu, kur u aludua për këtë shkruan Express.